nëse i përgjigjen pozitivisht apo dhe nëse gënjejnë në formular, apo bën më pas vepër penale ose funksionon si ligji dekriminalizimit, që mund shkojnë për ndjekje penale, pra a shkarkohen dot me urdhër edhe a ndiqen dot penalisht? Personalisht, pikë së pari, jam skeptik për zbatimin e kësaj nisme, sepse dhe në nismet e tjera që përmendën dhe të ftuarit e tjerë, në vitin 2018, ligjvënësi miratoi një ligj që ishte në frymën e modelit ligjit të vettingut që do bësh në drejtësi, dhe krijoi një komision të jashtëm të vlerësimit, i cili përbëhesh nga ekspertë që nuk varëshen nga policia e shtetit as nga ministria e brendshme. Këta njerëz do të bënin vettingun e 12.000 punonjësve të policisë së shtetit. Nga viti 2018 deri në vitin 2022, janë bërë vetëm 42 procese vettingu nga 12.000. Kështu që kuptohet që ishte ineficiente dhe në vitin 2022 ligjvënësi propozoi dhe u miratua më vonë në kuvend një ndryshim i këtij ligji dhe ja kaloi vettingun e policisë së shtetit AMP-s, Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Dhe në këtë moment kemi dhe një lloj konflikti interesi ndërmjet këtyre dy institucioneve, sepse si mundet që AMP-ja bën dhe vettingun e drejtuesve të vet ndërkohë, të gjithë drejtuesve që kanë në radhë vet dhe vettingun e policisë së shtetit. Të gjithë dhe gjithashtu ndryshuan, thanë nga 12.000 do ta bëjmë për 300. 300 drejtues të lartë të policisë së shtetit. Kjo nisën deri më sot edhe nga AMP-ja, domethënë nga 2022 dhe në vazhdim janë bërë rreth diku te 22 procese, nga të cilat vetëm një është larguar nga policia e shtetit. Vetëm një është larguar nga policia e shtetit me përjashtim. Për financat, domethënë nuk është se kishte pesh të madhe në policinë e shtetit. Ineficienca edhe në këtë rast ishte totale. Gjithashtu vazhdoi së dyti e vazhduan me një formular që do deklaronin punonjësit e policisë së shtetit, a ishin përdorues të aplikacionit e ngroçat ose Sky, nga të cilët edhe sot e kësaj dite, pasi kanë kaluar disa muaj, nuk kemi asnjë informacion, nuk ka ikur askush, kemi. Kemi një deklaratë të ministrit brendshëm që askush nga policia e shtetit nuk e ka përdorur. Që kjo tashmë është hedhur poshtë dhe nga SPAKU janë tre të përjashtuar nga radhë policisë. Edhe në Burg, po janë përjashtuar nga policia e shtetit vetëm për shkak të përdorimit të Skyt. Pra edhe kjo nisëm është dështuar. Edhe unë dyshoj që edhe nisma e tretë. Një pyetje. Edhe kjo. Një pyetje që da interpretoj bashkë me këta. Avokat, thjesht për ta ditur, opinioni publik, nëse ministri i brendshëm rezulton në të gënjeshtrën, në deklaratën e tij, sepse askush nga policia e shtetit nuk përdor Skype. Nuk ka përdorur. I referohet deklaratave. Po, punojnësve të policisë. Ministri është në vend, është në dieni në korrespondencë vazhdueshme me drejtorin e përgjithshëm policisë mbi policitë e implikuar për shkak të informacioneve që i vinë nga SPAKU. Kështu që ministri nuk mund dalë para publikut ta thotë këtë. Nëse qëndron deklarata e ministrit në gënjeshtër. Po, çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Ai çfarë ndodh? Po, nuk ndodh asgjë, ai mban përgjegjësi politike për deklaratat që bën, por gjithsesi ai është bazuar tek ato që kanë firmosur 12.000 punonjës të policisë së shtetit, edhe për ta mbyllur duhet thoya edhe në lidhje me këtë të fundit për këtë deklaratën që do vetë deklarojnë. Do vetë deklarojnë urdhrin e fundit. Urdhrin e fundit, mendoj që është një model që është marrë nga ligji i dekriminalizimit për administratën publike, sepse edhe pyetjet aty janë pak a shumë të njëjta dhe mendoj që nuk do rezultojë asgjë nga kjo nisëm, do jetë një floskë radhës show.